Unë do të ndalem shkurtimisht tek sektori energjetik, sepse është shumë aktual dhe trendi i tij është jo stabilizues. Kemi ngritur shqetësimin tonë që në fillim të mandatit qeverisë Kurti 2. Kemi paralajmëruar për rreziqet që i kanë nosen vendit nga mafia energjetike. Kemi përmendur aktere firmat e involvura. Kemi ngritur komisione hetimore me shumë mund. Kemi zbardhur rrjedhjen e parash në mënyrë të pakontrolluar për shumë më shumë se 2 vite. Kemi dhënë rekomandime, sugjerime, opsione dhe gjitha këto kanë rënë në vesh të shurdhër të kryeministrit aktual dhe të qeverisë së tij. Sepse më tash është bërë qartë që ai personalisht dhe jo vetëm ka qenë dhe është në djeni dhe i zhytur thellë në kthetrat e mafisë energjetike të Kosovës prej vitesh. Me lejoni ta ilustroj këtë shumë shkurt. Për 2 vite qeverisen nga buxheti konsoliduar i Kosovës kanë dalur mbi 500 milion euro mjete. Të gjitha këto mjete kanë shkuar në drejtim të sektorit energjetik. Shumica nga këto krejtësisht të paplanifikuara, pra jashtë linjave buxhetore. Në emër të subvencionimit, në emër të importit të energjisë, në emër të remonteve termocentraleve, herë në drejtim të KEKut, herë në drejtim të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, herë në drejtim të KEC-it dhe KESK-ut. Pra, e tërë kjo shumë e paros ka dhënë rezultat zero në ekonomi, zero në industrinë e prodhimit vendore energjetik. Asnjë rezultat. Këto 500 milion euro kanë edhe aktër të vetë të njohur, de facto dhe de jure. I krysuan nga kryeministri Kurti, njërin nga aktër të krysor, ministri i Financave Hekuran Murati, Artone Rizvanoli, ministri ekonomis, Martin Berisha, ambasador dhe këshiltar special i kryeministrit dhe në fund drejtori i KEKut. Pra, këta janë 5 aktër të krysor të 500 milionshit për 2 vitet që po i lëm pas në sektorin energjetik. Dashë që një pjesë e mafisë energjetike, dashë që një pjesë e qeverisë e Kurti 2, por rezultatet janë këto. 500 milion në sektorin energjetik nga pas aktër që i kanë menaxhuar, rezultatit zero. Ju lutem ndryshoni, me 500 milion kapacitetet tona energjetike do duhet ishin ndryshe. Ju falënderit.